Vetë ca tricks që ti se din, as ti se din, a ti nështë ti e din, se ti din ma shumë, nejse sa i gore. Ti më kallëzoj që tash ti do vetë ca trika, dyja, tri janë shumë interesant që ka mundësi që si dinin, ngoni video. Tash, për shembull, shkoni në WhatsApp, shkoni te dikush që të një numër, edhe kur doni me fol, duhet me trus që. Për me trus që duhet me fol, mos e trusni këtu me mojë trus, veç ja bani përpjet, edhe ky inçizon mundesh me nal, me ngu, a ka inçizu mirë, në qoftë se ka inçizu mirë, mirë ja qon, që jo mundesh me edhe me lëshy, me ja nis tjetrës, që unë belshy. Tash për me bon që ton, për video me qu, ju kallëzoj, kthej prap, shkoni që qëto meny, Einstellungen qëto poshtë në djathtë, edhe e shtypni qëto chat, shkoni te poshtë, e bëni video sofort Nachrichten, kthej prap apet, edhe shkoni këtu te SMS-at, tash ti shtypni këtu, veç ja bani dy herë, një herë ja bani që ku dol video, tash mu një video me bo. Edhe një jo kallëzoj qëto, shkoni te qëto meny apet, qëto apet qëto te chat, te SMS-at, edhe ju që i keni lëshy SMS-at edhe nuk ju dini mi gjetë mo qëto që ku shkruan "chat backup", që kjo, qëto me trus, ose me shtyp, mund m'ju kthy këtë SMS-at prap, në qoftë se janë kontrregjistru aty. Ju përshëndes, kaloshi mirë.